Më në fund dita e shumë pritur erdhi. E them këtë mbasi anvisat kanë qenë në fillim të muajit, e mos të ndë një muaj më përpara, që kanë filluar me zbukurimet e shtëpisë, të grumbullojnë materialet, të shikojnë çfarë raporte ngjyrash do të përdorin këtë vit, duke filluar që nga zbukurimi i oborreve, balkoneve, pjesës së brendshme, zbukurimi i pemës, i oxhakut, i ambienteve të tjera. Por këto ditët e fundit i jemi përkushtuar kryesisht zbukurimit të tavolinës. Një tryez pak improvizuar, nuk është tavolinë e madhe që të jetë e rregulluar me vendet ku do të ulen të gjithë pjesëmarrësit, por gjithmonë do kemi parasysh që një rëndësi të veçantë merr qendra e tavolinës. Pavarësisht që do të kemi shumë gatime, por gjithnjë duhet të japim një rëndësi për disa motive të caktuara që ne do të vendosim. Në këtë rast un kam dashur që të improvizoj një pyll që ka rënë bora me drerët, të cilët po përgatiten, po marrin në rrugtimin për të na sjellë babatale. Këtu kam përdorur një simbol siç është shega, është fruti i jetës, edhe si ngjyrë është ngjyra që të ngrohtë, është ngjyra e shpresës. Një nga elementët kryesor që nuk do na mungoj në këto krishtlindje janë qirinjt. Qirinjt janë gjithnjë e bëjnë këtë darkë shumë romantike. Do kemi parasysh që në kohët moderne në të cilat ne kemi fatin të jetojmë, kemi mundësi që të kemi element dekorativ nga më të ndryshmit, por në kohët e lashta njerëzit nuk i kishin këto lukse dhe këto mundësira që kemi ne në ditët e sotshme, dhe gëzimi i festës ishte që mjafton të kishin sa më shumë drumë me qëllim që ajo flaka e oxhakut të mbante sa më shumë gjatë, që të jepte dhe ngrohtësinë dhe ndriçimin në shtëpi. Një nga elementët kryesor dhe që zë vend të rëndësishëm në tavolinën e krishtlindjeve, por qoftë edhe të vitit të ri, do të jetë pozicionimi i shishes së verës. Vera është gjaku i Krishtit. Unë jam përpjekur që ta dekoroj në një farë mënyre, këtu mund të vendosen po dhe boçepishe dhe molla, por edhe shega, do më thonë si mbas preferencave të çdo anvise. Por vera do të ketë një vend të rëndësishëm në tavolinë. Një rrugë të rëndësishëm, sigurisht që do të ketë edhe servirja e pjatave, sato pjatave, e gjithë fajanca që kemi. Anvisat, gjithë fajancat që i mbajmë në shtëpi për ditë të bukura, për ditë të mira, është momenti që ne t'i nxjerrim dhe t'i servirim, sepse nuk ka rast më të mirë që ne të gëzojmë dhe të ulemi në shtëpinë tonë si mbretër. Në këtë rast, kemi vendosur sato pjatën, kemi thikën dhe pirunët, në këtë rast kam vendosur nga dy servise, kemi gotën e ujit dhe gotën e verës, jemi përpjekur që të kemi gotat e kristalit. Njëkohësisht peceta është element i rëndësishëm, e cila në këto ditë nuk vendoset si zakonisht, por vendosim dhe element dekorativ. Në qoftë se ne kemi fëmijë të vegjël në shtëpi, do të shikojmë që të gjejmë disa element dekorativ që gjithsecili të kuptojë se ku do të jetë vendi i tij. Mund të jetë një ëngjël, mund të jetë një pemë, mund të jetë një kristal bore. Një detaj që sigurisht do me thënë nuk mungon nga detyrat e anvisave është të ëmbërsira. Por në këtë rast unë kam gjetur këto kurabijet, mbasi janë shumë simbolike,
për kryshlindjet, që janë imitimi I maleve me borë, çdo element dekorativ është I lidhur me natyrën. Dhe zbukurimet e festave kryesisht janë unifikimi I trupave qiellor me toksor. Që në zbukurimin e pemës kemi planetet, kemi dritën, kemi diellin, kemi hënën. Pavarësisht sa ecën teknologjia, ne në çdo moment duhet të gjejmë elementet sa më thelbësor, sa më simbolik që të japim dhe kuptimi I festës është pikërisht kjo. Vazhdimi I jetës, I rezistuam një dimri të fort për kohët e lashta, se prandaj është krijuar kjo traditë, por ama dhe ne në kohët aktuale që po jetojmë, I rezistuam një pandemie shkatruse për njerëzimin, por duhet të japim simbolin e vazhdimit të jetës dhe kthimit të gëzimit në familjet tona. Kështu që qoftë ky vit I mbar, I suksesshëm, I shëndetshëm mbi të gjitha për gjithë shqiptarët kudo që janë, në brenda atdheut dhe jashtë atdheut.